Petrit Vasili në një studio televizive u shpreh. Rikthimi i Ilir Metës në krye të LSI është frymëzim. Tani pyetja shumë e thjeshtë për qytetarët. Si e shikojnë qytetarët? A e shohin dhe ata si Petrit Vasili apo si përsëritje? Apo ku e diun? Poshtësia më e madhe dhe Ilir Meta në politik. Poshtësia më e madhe. Poshtësia më e madhe. Mirë kë kom që po mbështoa Saliu me Metën. Po ka bashkëpunim me Diramën, s'do zgjej zgjidhje kurrë. S'ka për të zgjidhje, ha? Kurr në kurrës. Ta them troç. Po do të kapet me një fukara e të bëj pyetje, do gjej zgjidhje. Petrit Vasili tha na frymëzon. Nuk u mërzitet gjithmonë me dieta fytyra, s'ka as LSI, as PD-ja, persona të tjerë, po duhen vetëm ato për të vjedhur më shumë. Pak e kanë vjedhur këtë popull. Dash Ilir Meta, dash Ilir ka marr fund nga dash nga Amerika, dash nga Bavje. Kjo është e sigurt 100%. Jo se nuk kam ne janë të pati për të, por ka marrë fund president 5 vjet. Si duhet më aty me prit në LSI-s. Ka tjerë, të ri sa të dush. Ilir Meta duhet largohet një orë më parë, ha? Një orë më parë nga partia LSI, që ka hik nga i matja, ke djathë sa dy. Petrit Vasili shkohet e një gjirokastër një, komandoj gjirokastër, u e më katunar, jo ka të vorë, po në mila bashkëso. Më dhem të drejtën time, jo është për të bo. I pari, ki partia socialiste një, është zoti Pandeli Majko një, edhe i dyti ki i pëdy Halim Gosora. Ilir Meta hargjoje 700 euro më Hungari mu të pësu. Ilir Meta i kujtohet ki i dhoë peshka kjen Saran sa Liberishës, ku se shkoj breke mbëllë me sajë, me një gurë më të vratës vetëm një zokë. Ka ikë mo me elektri me ane, me një gurë këto. E detyrimisht ajo punë, djalë të zje ka, ja la një herë partin, u kthye pastaj dhe ja mori, se nuk kishte besim as te djali i tezës se ti imagjinoni ku ka vajtur. Në LSI kemi një parti familjare. LSI Kushriri është, domethënë Petrit Vasili është sekretar, ai që i mbledh të gjitha në LSI, edhe familja Meta, është me të shoqen, hikën ta. Familje, djanë, familje, di janë dinasti, janë si, këta, kjo është dhe punë e Petrit Vasilit. Ne sot, si tu është, e mbyllim sezonin e emisionit. Ne jemi takuar në ditën e fundit, edhe vitin e shkuar, me 16 korrik, kam qenë unë atëherë që thash, kanë siguruar nga 7 breza. Nga 7-10 kanë siguruar, neve në kanë varrosur nga 7-10, ata nga 7 i kanë siguruar. Respekte. E në verit, këta nuk i bin po shkëpuc. E në verit nuk linte pa punë, pa shpi nuk linte, në spital shkuje pa pare, i bëhe një letrë e në verit, vini në tjesë, bëhe gjyqë, nuk onë e në verhojgjës. Ajo është një riu më i madhë që mund të zjerë kobi, këto janë me nërë me thanë, mund të përpara në verit. Ka e frimësën? Petrit Vasilin edhe... Mjerë neve, ore. O, aji, pëtorin e mori. Që shqitamë? Ashi, aji, e ka dhe në shapë në këshu, ka president, do vire kryetar, e la të shoqen në kryetar partije. Ta shi, do i e vejtë, do t'i bedalin të shoqes, do i vejtë në partije. Ti fole shumë mirë bërë, po mos të t'marin telefon? Mua t'marojnë milon, e një milon. Jo.